Dajti ishte ndalesa radhës e turit të falënderimeve që krye bashkiaku Erion Velia i ka ndërmarë në bazën socialiste në cilësinë e drejtuesit politik për qarkun e Tiranës. Në fjalën e tij ai theksoi se Partia Socialiste është vetmja fort që e ka afruar Shqipërinë me perëndimin. Testi i kohës ka prodhuar Partinë Socialiste, që është familja më patriotike, më progresiste, më e vendosur për të afruar Shqipërinë me perëndimin se çdo forcë politike në 113 vite shtet. Ai theksoi se edhe për të nxjerrë fytyrën e vërtetë të drejtuesve të opozitës është merit e socialistëve. Sot kur shikojmë se si Saliu është reduktuar në idritare ke rruga një dëshmori Mustafa Matoitit, e kur shikojmë se si Ilir Meta është reduktuar në një vare argëtuese, po që të vinim ke kjo ditë ku ne të sheshim dhe të argëtohemi me mënyrën si kanë degeneruar ato figura politike, u desh mundi djersa atyre që mbajtën 33 vjet si forcë që bën shtet. Falqeverisës së socialistëve sipas Veliajt, sot Tirana dhe Shqipëria po përjetojnë ditë më të mira.